Ai ka shumë inat mrena vetes, edhe asnjëherë nuk o që i ka thonë ato që i ka ndje. Do me thonë, është një mashkull që e len me dominu ego. Është më i rezervuar në shprehje të ndjenjave, ndaj teje në këtë rast ka qenë. Muj me thonë, vitin e fundit e kena pas këtë luft, shkaku se ai nuk o që ka qef me pa mu si ftyrë publike, edhe vazhdimisht ka tentu vetë se me ma ndalë, nuk o që ka Pse? pas qef se është tip gjeloz. Unë jam femën që nuk muj me leju një mashkull me ma përcaktu diqysh limitet e mia, kufit e mi, për deri sa i di vet, e di hapësirën tem, e di ku e kom limitin, edhe nuk jam femën që bëj gabime, kështu që ai është shumë gjeloz, edhe muj me thonë, kjo është edhe pak a shumë arsyeja që nuk jena më bashk.